Në pozitë vendimin me dëshimin e rrugëve dhe sheshëve në komunën e Bujanovit, që sheshi nga Karagjeli Petrovic të emrohet në Gjergj Kastrioti Skënderbej. Kush është për këtë propozim? 22. 22. Kundër? Përmbajtur? Nuk ka. Konstatoj se me 22 vota për 14 kundër, askit përmbajtur, aprovuar pika e rendit ditës dhe kalon kjo propozim.